Po shnetë e miqë, sot duke marrë shkasë dhe nga një sunë që Berisha ka bërë nda një zonje, do të diskutojmë pak për gjuhën që përdojrë Berisha dhe pse gjuha ti është rënduar edhe duke përmëndur të vdekurit, duke përmëndur njerës që një farë mënyrë kanë pasur një fatkeqësi dhe madhe, si që shërasi Petri Dumes. Duke cituar faktin, dje Berisha ka sulmuar një zoni e cila ka punua në Ministri të Kulturës, duke e cilsuar si mbesa e Petrit Dunës. Në fakt, unë nuk e kam fiksuar emrin e sajzonjës, por i gjithë sulmi Berishës ishte në mënyrën e ti të ndyrë, si bën duke cilësuar bashkë me këtë edhe ministrën e asaj kohë të kulturës, u zonjë kumbaro, dhe pasaj thoshtë që kjo pas pasur një lojt dy punësimi, do më thënë ka punuar edhe në shtetë edhe privatë. Berisha e ka rënduar shumë, fjallorin e tia. Në fakt, është një shenjë që të argonë që a i në pozitë vështirë. Berisha Saher është në pozitë vështirë, përdor etikatime nga më të ndryshme kunder kunder shtarve, i sulmon ata në familje, i sulmon në ndër, i sulmon në gjithë shkat që morali e quan të shenjë të paprekshme deri të fëmi të tyre, deri të dëvdekurit të tyre. Dhe në këtë rast, kjo të regon një frikë të tjenë, gjdo psikolog nuk mund të ashfjegoj në drysha. është frika e ati që futet në pyl dhe bërtet. Neve kemi parë se si e i shulmoj ambasadorin Amerikanë e në nënyrën të ndyrë të mundshme duke e i përmëndur si kur ka prona në Shqipëri, si kur ka marë paranga e dirama, si kur ka dashnore, dashnore. Pra, një, një gjuhë e cila do bëndhe me turp gjdo halabak të cilët mos harojmë edhe halabakët në vetë vete ka një loj kodit, në të, të tyre. Gjithës cilë Berisha nuk e ka fare. Dhe sulmi radhës ishte ndaj mbesës e Petrit Dumës. Pse e përmënd këta? E përmënd sepse përveç kësaj edhe Belinda Balukun, që unë nuk e ditë që farë lidhje ka egzaksisht me Beqirë Balukun, a i e përmënd si mbesa e Beqirë Balukut. Berisha me gjuhun e ti do të krioj jo vetën frikën dhe i kondërshtarëve, por do të krioj edhe përqarje. Këshu për shëmbull, a i insiston në ndarjen veri jug të vëndit, sepse thot pak pak, por të pakten të kem votat e veriut, të kem votat e njerëzve që e mendoj në mënyrë tribale. Një qind e sa vjet në bas shpadjes e pambarsis, të flasësh me gjuhun veri jug, është një gjë e cila është përtej vizionit që duhet të ketë një ullheqës që pretendon të, të ullheqë opozitën shqiptare. Për fatë nuk e ullheqë opozitën shqiptare, ullheqë një fraksion të, të saj. E, pra, a i përdorë në darin veri ju. Po pse e përdorë edhe faktin duke ju përmëndur të afrëm i të tyre njërëve të, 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 të cilët momentalisht janë në pushtetë e bënë për të treguar që përvesë ndarja dhe veri jugë është edhe ajo ndarja ata dhe neve. Është, unë nuk e shpjegoj me atë që të një dishebulit e nverit, një njeri u cili ka qenë për vizita në shpina e nverit, ka hyre ka dalë të shpia e nverit, më shumë, për mos me thënë, Edi Rama, Belinda Baluku, ose kjo mbesa e Petri Dumës, nuk kanë qënë fare në shpinë e nverit, sepse s'kanë moshën për qënë, që të kenë qënë në shpinë e nverit, të kenë takuar e nverit. Për kundra, zi, Berisha ka qënë në shpinë e dhe ka takuar e dhe ka takuar gjithë nomenklaturën, gjithë nomenklaturën e, gjith e ishë komunistët të kohës, madhja dhe ju ka shërbyrë atyre, por i përmënd për të kryuar një ndarje, për të kryuar një ndarje, për të, të thënë ata dhe neve, ata që të cilët nuk ja ulan gjunahet se na prun komunizmin asë vari dhe asë pushkatimi, asë vdekja në mënyrë makabre e tyre. E bën edhe për të kryuar atë lethemi mitin që ky është njeriu i të djathës, që nuk falë ata që prun komunizmin, që ky nuk falë asë njeri. Në fakt, ky është njeriu i cili nuk kam bedur komunisti pa ju lëpirë për të harritur aty ku ishte, ka qënë produktit tipik i komunizmit, njerë ju që shkelte me këmba ta që kishtë nën vete, ose nësak të jo i komunizmit, i diktaturave. dhe, shkelte me këmba ta që kishtë nën vete dhe ju servilose atyre që kishtë në bikok, ju servilose deri në amshim, ju servilose me një ekstremizm në cili ka qenë ekzemplar në koneve njërës që kaluan me partin e, socialistës, si që kanë qënë ish kolegu i Berishës, sa bit brokaj, të regonë për fanatizmin e këti njeri ju, të regonë që asë nuk e mendonëte që në prakë të rënjës komunizmit, këmë mund të ishte u dhejsi i forcës që do rëzonë të komunizmit. Por të duke u këthyër të e, gjuha e Berishës, pra përveç këtyre dy faktorve që e, a i kërkon të thotë ata dhe neve, me qënë se këta dy figura janë Uh, njëri është nga Shqipëri e mensme, tjetëri është nga jugu, pra ky është i zonës e veriut, që uh, përfajsus i zonës e veriut dhe të regonë këta uh, që nga kanë shtypur, që nga kanë vrarë. Uh, Ndërkohë uh, kryon dhe ndarjen që këta, uh, pignollët e byros, pambarësisht se qarin byros ja ka parë uh, saliberisha dhe nuk ja kanë parë uh, mbesat e beqirit edhe të petritit që kanë qenë internine kanë qenë, kanë vuajturë qënjen e tyre e, në komunizm si e, njerës të lidhur me farefisni me këto dy figura. E, por një anë tjeder besoj që ka të bëjë edhe me subkoshjensën e, e saliverishtës. Petrit Dumja ka qënë një figur shumë kompleksa. E, ka qënë ndër si e lëvizjes partizani në zonën ju glindore të vëndit e njohur, si të mos në kolonjë, e, e njohur si një zonë me tradita të thella patriotike, kunder uh, shovinizmit grek, kunder tentativave të grekve gjatë dhe pas luftës e parë botërore për të amnikësuar troje dhe tyre. Uh, kolonia ka qënë uh, rezervuari nga meshin luftëtarët e rilindjes dhe të liris. Uh, Petrit Dumja ka qënë një ndër drejtusit e një batalionit të famshëm, të kohës e luftës partizane, Petalionit Hakmarja, i cili ka bërë disa beteja të rëndësishme, dhe më vonu në vonu i në kuadrua, ishte bërthama e formacioneve të tjera partizane, më të mëdhaja. Petrit Dumia ka qenë një njëndër organizatorët e, e ushtris shqiptare të pas luftës, ka qenë përbalusi i një betejeti ashtë zakonshme, që ka bërë ushtria shqiptare në provokacionet e gushtit të 29-ës, ku Por herë të parë, shqiptarët dollë në fitimtarë nda i grekëve, të cilët përkraheshin edhe nga anglezët. Pasajve të rridumja ka qenë një kuadrë i rëndësishëm dhe në general dhe ka qenë a i grusht vogël generalës që i dhanë një farë mënyre një fytyrë europiane ushtërisë shqiptare, një fytyrë moderne ushtërisë shqiptare. Por, Petrit Dumja mbahet mënda dhe për arestimin e ti dhe e vdekin e ti ja. Petrit Dumja mbajti në gjatëhetime, një shëndrim buror, sepse Petrit Dumja ishte trim. Dhe në ndryshim nga Berisha që vret në pas gjame dhe të blinduara, në ndryshim nga Berisha që hedhë në eri njerëz dhe pastaj e haronë bagjanakun e vetë, Petrit Dumja ka qenë njeri që i ka dalë para plumbit, që plumbi i ka bërshulldujër të veshje. Dhe Petrit Dumja ka një ndërvdekjet më burrore që ka pasur se kur e shuan për të pushkatuar dhe i tha në thuaj fjalin e fundit, tha që loni dhe, dhe të marë fund kjo punë. Trimat vdesin kështu. Petrit Dumja ka qenë trim, dhe Saberisha është frikatsakë është freka cak, është njëri që të vret duke pasur pushtetin në dorë. Uh, Petri Dumja nuk njëfet si njëri që ka shuar vëndlindje e ti, apet Berisha e ka mbushur vëndlindje e ti me vare. Kështu që kësh dhe i nati që a i ka që për një zonjë që cila mund të ketë problemet e veda dhe Berisha në vëndë që ti apë gojës në për uh, rjetët sociale në për foltore, mund të shkoj fare mirë të apadisi në spak të shkoj një material me ata që ka rrëthë vetës, por nuk ka pëse fyën kujtimin e një burri, i cili e bënd të turpërohet, edhe 50 vjetë në basi ka vdegur. Sëse për të rritë dumja ishte nga dha burra që luftoj, doli malit, dhe kur erdi momenti për të vdegur, i tha, qëllon, i tha. Ta mbyllim këtë punë. Berisha se bën kurë këta. E <laughs> Berisha, bashkëm sa të tjerë se shoku i ti, po jarë ga vite, sëse ka frikë se mësaj 2 vjetë burgë ose se mos bëjt tre vjetë burg për korupcionin që ka bërë. Kështu që, do thoshen që, edhe kur për mënd, Beqir Baluku është e njëta gjë. Janë njërës që luftuan, shkuan për para togës o pushkatimit, edhe në qofë bëndë, kishin bërë në një gjuna gjatë jetës atyre, me gjithë kishin bërë shumë të mira për atë dhejo, kishin dalë malit në kote fështira për atë dhejo, i lamë të gjitha gjunat me plumbi që në që morën nga shokët e tyre të, të idealit. E, dhe Berisha kur shikon, kur përmënd këta, i përmënd sepse ndjenë fulligështin e vetë për para ca burave që ditën t'i bënin balë dhe plumbit. Kështu që do t'ishtë e mira mos t'a ndymë të kujtimin e ti e, me fjalë që dalin nga një goj që vetëm burri dhe trimri nuk ka. Si gjithmonë, unë ju falenderoj që më ndoqët, ju ftoj të bëhe një pies e dritare TV në Youtube dhe gjithashtu e Rudina Gjunga dhe të lini komentin tuaj. Ju falenderoj.